Kujtimi për dhëmbja dhe piklimi për të vrarët në demonstratat organizuara në zhurme 28 mars të vitit 1989, ku banorët e saj protestuan kundër suprimimit të autonomisë së Kosovës, ende janë plak të pashëruara për motra dhe familjarët e dëshmoreve Xhemshit Gjylbehare Hajrim Badallaj. Por me krenari në këtë ditë kujton dëshmoret dhe birin e saj Gjylbeharin nën Asadije, e cila tha se gjaku i të rënëve solli lirinë shumë pritur, për të cilën u flijuan edhe djemtan, theksoi ajo. Sot 30 vjet, Serbia, deshti Kosovën me bon Serbi, u quan rininja anë e mon Kosovës, sot e bon Kosovën Republikë. Ritvan Hoxha, në Serbi javën shkollës emnin dëshmor të zhurit. Sot e kremtojnë ditën e dëshmorve. Serbia shqiptarin, fëmin e shqiptarit, e ka pjek në fur, ku ka bashkin e vlaznim me ta. Në gjarja qysh më kujtohet, dollën djem, përshkojnë të bine, e thirën specialësën, me niran erdhen, me niran automatat i shuhun. Kur i kemi vërros këta trima, helikopterin për mina kanë shuhe. Po s'ka një popli shqiptar as një tru, që tu këveni, plot ushtar me automata. Po s'ka një popli shqiptar i kanë vërros, i kanë qitë në dhej edhe kanë artë. Jënë këthu në shpi. Faleminderit. A jeni krenar për këto dëshmorë? Jemi krenar. Tash nonat jemi krenar, jemi shqiptar. E ju lutëm këty në kryetarve, let lidhën bashkë, mos bënë dhe kryetarë. Për ku i takon, t'ja japin dorën shoqit. Pjesëmarrës i këtyre demonstratave dhe familjarë i dëshmoreve Aslan Badallaj rrëfeu për ditën kritikën e vendin ku kishte intervenuar policia gjakatare për të shtypur demonstratën, duke përdor edhe armë zjarrin ndaj demonstruesve, në mesin e të cileve ndodhe me çantë në krah edhe nxënësin 11 vjeçar Hajrim Badallaj. Hajrim Badallaj ka qenë plagosur me çantë në krah, gjakatar për shkollë, që ka bashku këty në qëtu, plagosur në bështë kështyllë. Pasta gjatë se rëmurës, rinia fshatët, njerës që ka marë pjesë në procesa mundur, me dhonë dim shpet të plakosërve, këta të tre ishin të plakosër në kokë, me plumat dëmë-dëmë në atë kokë, që krisin njerë, ku dishin njerë, kur ku ka arrit këte cakën. Gjimqit e gjithbara dhe arime ka qëtë plakosër në trumë, dhe nga plakët e të marra vdesit, gjimqit e ka vdek me 30, gjithbara ka vdek po atë ditë, Gjimqiti ka vdek me 30 mars në Prishtinë, ku se arrimi me 12 prill në Prishtinë po ashtu. Në përkujtim të kësaj ngjarje janë bërë homazhe dhe janë vendosur kurora lulesh në lapidarin e dëshmorëve të zhurit dhe në vendin ku ata prehen të qetë. Nën kryetari i komunës së Prizrenit e Shef Memaj tha se forcat policore kriminale serboslave të tmerruara nga kjo demonstratë dhe të indoktrinuar si mos më keq ndaj shqiptarëve në përgjithësi, të cilët kundërshtonin masat e dhunshme që po instaloheshin në Kosovë, shtin me armë zjarri ndaj protestuesve dhe vran tre prej tyre, si dhe plagosën e arrestuan 10 banorë të këtij lokaliteti. Në këtë datë, në këtë ditë, përveç 3 të vrarëve, kishte edhe mbi 50 të tjerë të plagosur. Do thotë, regjimi asaj kohe nuk ka përdorë mjete dhe metoda, nuk ka zgjedhë njerëz. Ka vra punëtor, ka vra qytetar të ndershëm, ka vra fëmijë të shkollave, askush nuk ka qenë një kursyer për para pushkës së serbëve. Ne, edhe si pushtet lokal, edhe si qytetar, edhe si banor të këtij lokaliteti, kemi obligim moral, kemi obligim njerëzor, kemi mbi të gjitha obligim kombëtar të respektojmë dhe të nderojmë çdo herë dëshmorët dhe të gjithë ata të cilët kanë rënë për lirinë e këtij vendi. Deputeti i Kuvendit të Kosovës Arber Regjaj tha se zhuri historikisht jo vetëm në luftën e fundit ka pasur dëshmorë adhëtar të shquar për realizimin e aspiratave kombëtare. Ky fshat ka dhënë dëshmorë edhe në luftën e fundit, por edhe në organizimet të cilat janë bërë në mbrojtje të Republikës së asaj kohe, e cila suprimoi nga Serbia. Dëshmorët e kombit kanë dhënë më të çmueshmën, pra atë çfarë kanë pasur jetën. Për te saj, edhe po të deshnë nuk mund të japnin.
prandaj na mbetët neve si obligim, që amanetet, veprat, kontributin e tyre, ta qmojmë, ta përkujtojmë dhe të esim si pas hapave të tyre. Në demonstratën gjithë popullore të 28 marsit e vitit 1989, nga policia Serboslavi ishin vrarë Gjemshiti 25 vjeç, Gjulbehari 23 vjeç dhe Hajrim Badalaj nxënës 11 vjeçar, kurse u plagosën mbi 50 të tjerë, disa prej të cileve mbeten invalid të përjetshëm. Për postë të vrarëve dhe të plagosurve, kishte edhe të arrestuar, të cilët vuajtën dënimin e burgimit të rënd në kazamatet Serboslave.